Çfarë rëndësie kanë ngjyrat kuqezi në simbolet tona kombëtare? Si mund që t'i respektojmë këto simbole me të cilat përfaqësohemi kudo në botë? Piktori Gazmend Leka jo vetëm që shumë i ndjeshëm ndaj çdo gjëje, që lidhet me esencën e kombit ton, por ai vjen për t'na shpjeguar kuqezin në flamur në një diskutim të mbajtur në Fakultetin e Arteve të Bukura. Profesori e trajton kuqezin në flamur si një vepër arti, duke e trajtuar në sensin e zvendësuesit të një totemi. Gjithmonë e kam ndjerë si detyrë për t'ja shpjeguar studentëve se çfarë është flamuri jon. Unë e kam kapur edhe në sensin e zëndësusit të një totemi. Ashtu si që janë totemë, do më për popujt primitiv, për popujt modern, për shumë totemë nuk është e kanë humbur ato fuqinë e tyre, rëndësinë e tyre, janë kanë ngelur të fshehura, por manifestohen në për flamuj, në për ato copa rreskash të ngjyrosura, le ta themi në mënyrë me një gjuhë fare vulgare, por që kanë një ngarkesë shumë të madhe. Përse është zgjedhur Shqiponia me dy koka shenjë perandorake si simbol kombëtar, kur Shqipëria s'ka qenë asnjëherë perandori? Shqiponia, pse zgjidhet Shqiponia, që Shqiponia është një zog, është kryezog, por neve nuk e kemi një kokë, ne kemi dy koka, është shenjë perandorake. Ndërkohë që Shqipëria nuk është perandori, edhe s'ka qenë kur perandori. Dhe shumë e çuditshme se si këtë shenjë neve kemi zgjedhur dhe bota neve na e ka pranuar dhe nuk na thotë që hiqeni atë se nuk mund të jetë shenja juaj se shenjë perandorake. Po përsa i përket këtyre simbolave, çfarë vendi japin Shqipërisë në botë? Dhe nuk është se japin një vend të merituar Shqipërisë ashtu siç edhe e meriton. Këtë kam për detyrë të ngrej pak frymën. Po politikanët tana i kanë respektuar sa duhet këto simbole? Po unë mendoj që i kanë respektuar, kjo nuk diskutohet. Pavarësisht që në jetën e tyre të përditshme dikush ka ditur ta bëj politikën, dikush ka bërë keq politikën, dikush ka bërë kastile keq politikën. Dhe njerëzit e tjerë sigurisht mund e respektojnë se ngrejnë për dritaret, e njohin që është flamuri i tyre kombëtar, dhe ndoshta kaq duhet. Simboli Shqiponjës dukrenare që bëhet nga kushdo me duar, çfarë roli zë? Njerëzit gjejnë shenja për të komunikuar. Domthon sepse edhe pantomima, edhe shenja, domthon ka një fuqi shumë të madhe, nuk është e thënë që të jetë vetëm fjala, domthon fuqia. Është një simbol, duket si populiste, por fakt është një gjë shumë e bukur domthon për të parë. Për festat, çfarë urimi ka profesori për shqiptarët? Sigurisht uroj festat. Dhe të jenë të mirë. Shpjegimi për kuqezin u zhvillua në kuadër të nismës procesi në galerinë e Fakultetit të Arteve të Bukura.